Miq, jemi te këndi kuzhinës dhe dhe gatuen një filet o gici, po si dhe gatuen pasigles. Miq, erdhi momenti për të gatuar, atëre se çfarë do gatuen me filetën e gicit. Atëre, kemi filetën e gicit, një pjesën do ta bëjmë të zgarës, shumë të thjesht me brezaula dhe me ementalin për sipër dhe një pjesë do ta bëjmë rule. Dhe do ta shoqërojmë me pak salcë borzilloku që quhet pesto genovese nga Italishtia. Kemi verën e bardhë, kemi edhe kruacet e dhëmbëve. Atëre, pa humbur kohë, fillojmë me radhën e parë të punës të dashur miq. Marrim filetën e gicit, kemi zgjedhur një filetë gici të freskët. E mora sot në mëngjes duke ardhur. Atëre, i lëmë këtu, fillojmë parë për gatitjen. Me kujdes. Jepër, dhe për stafin tonë të mërë, kur vushëm. Do të anisim të mëgjes duke gatuar. Atëre, e eqim komplet pjesën e dhjamit. Në më vërdes, fillem. Heqim në pjesën tjetër këtu. Atëre, pasi e kemi bërë gati, kemi qëruar të dashur miq. Fillojmë me radhën e parë të punës. Atëre, marrim një pjatë, ose marrim pjatën tjetër. Dhe fillojmë marinimin. E rajim pak. Atëre, për mos ta ngjitur mishin, çfarë bëjmë? Marrim një tas. Shtojmë pak ujë. E vendosim çekiçin në ujë. Dhe rajim pak. Kaq. Shikoni pra. Dhe sopët e mishit. Atërë, fillem me pjesën tjetër. Si që kemi filetën e gicit në të mënyrë, e rajmë. E që me thikën, e kalim pak në ujë. Dhe fillem e rajmë. Sërësh më ujë që mos të ngjisim. Dhe bëjmë një role të mrekullueshme. Me kujdes, rajmë dhe pakte. Atëre, hapëm pjesën e parë, edhe me pjesën e dytë. Bëjmë dy fileto të trasha. Këtë e lëmë për me kujdes, e lëmë të këshu. Dhe këtë pjesën të voglën. E lëvim e ujë, me kujdes. Dhe këtë e lëmë fileto. Dhe atërë, fillem. Dhe fillem.
japim formën si që ne dëshirojmë të dashurish. Japim me kujdes. Drejt për së drejti, të çdo gjë. Ja, pra. Edhe pak të. Ne përfunduam. Atëherë. E pasë se si e realizova këtë recetë. Kjo është procesi parë i punës të dashur miq. Kjo është procesi që ne bëm, morëm mishin, e qëruam, pas e qëruam mishin, e prem dy copa fileto, që në të jedhe në zgarë, në të vendosim brezalu edhe pak për shumë kur të akthejmë nga ana tjetër, në vendosim kapakun dhe pjesën tjetër që ne do t'i bëjmë, pjesën tjetër që ne do t'i bëjmë role. Me kujdes, atër, fillem, marinojmë mishin në fillim fare, fillem piper të zi. Ja pra, recetë tepër e thjeshtë. Duke shoqërojmë me një salcë borzilloku të lehtë. Fileto gici është vërtet tepër asimilueshme, tepër nga organizmi, kripën të dy, të katërt copat e mishit. Atëherë me kujdes, pak vaj, pak vaj. Dhe pjesën e filetës. Ja, shtem vetëm pak piper të zi. Pas e të bëhet në zgarë. Është një mish i butë. Një mrekullueshëm. Dhe me kujdes, ç'a bën? Gati i jemi për të bërë mbushje. Pasi kemi marinuar mishin, të dashurmi pjesën e zgarës, kemi dhe pjesën e roles, që këtu është e gjithë vështjesia të dashur mish. Me kujdes, fillem pra, shikonu pra. Marim djathin e mental, një djath të mrekullueshëm, e vëm këtu. Brezaula, prosciutto-n e viçit, të prerë, e vendosim këtu. Marim edhe djathin tjetër. Shikoni pra. Ndosëm edhe pjesën tjetër këtu. Dhe tashme me kujdes fillem. Shikoni pra, gjithë ideja, do më thënë ideja sekreti, si mund të shprej, është këtu të dashëm ishë përstyrim buzët. Dhe me kujdes i japim në të mënyrë. Këtu. Që mbushja në mund së ndalë. Dhe dhe da bëjmë pa mjau. Në qënë të rështë, da bëjmë pa mjau. Ja, kryem. Êshtë e thjeshtë për të bërë. Antër e fillem. Dhe më kapim të këtu. Kam kruse dhe nga tjetër këtu. Në kruse tjetër. Dhe tashmë e kemi përfunduar. Në që më fillem me radhën e partë të punës. Kemi në zartë nga dalëshëm. Dhe dhe japim skuqen.
Ja, pra te për thjesht. Kjo është e gjithë sekreti kësaj recete, dashur miq. E thjesht dhe e bukur. Prandaj, ndiqe e ranë në punë se si unë procedova, duke shkuar në gjithë supermarketet më të mëdhaja, shkuar në për supermarketet mëdhaja dhe aty në repartin e miqit keni mishet të ndryshëm sa ju të dëshironi. Dhe unë sot zgjodha në të mëngjes, para se të vije këtu në emocionin Get Connected, zgjodha për të marrë këtë mish gicis, më pëlqeu shumë, pas djathën e mental, pas dhe brezalën, pak verë dhe pak sarës borzilovu. Dhe thash të bëj një kombinim, bëjmë dy copat e filetos, kjo është një recet për dy persona, dhe ne pas jemi me treshën e mrekullueshme, që është në pjesën tjetër, në pjesën e stafet, dhe zgjodha për ta bërë të fileto si që ju e patë. Bëra dy copa që dhe i pjekin në tigan zga dhe më pas dy copat i hapa, i preva, i qerova dhe i ra me qekicin tu në syrin tuaj. Por shumë letë. Dhe tashme, do t'i hedhë në tigan. Shikon e për. Ju kam thënë të gjithë sekretin, pasi në do t'a bëjmë pa mjo. Dhe gjithë sekretit dashumiq është tek pjesa e buze. Kur ta pjekim të pjesa e buzëve. Përndaj, bëni në këtë mënyrë si qënë për jasë sugjerojnë. Ante, e kemi këtu në këtë mënyrë. Në dosën e tjetër. Dhe si që kemi, vendosim kapakët. I vendosim kapakët. E pjekim, e skuqim mirë dhe kapakët e stufon të dashumiq. E stufon. Do t'i bëjmë një zire pa hudër, pa gjithë, thjesht të letë, pasi ka djathën dhe brezalën. Dhe të dashuqojmë e salcën e borzilokut pesto genovese. Që për arsye kohë nuk mund t'a bëja këtu në sunë të uesë, do bërim një rëmur të papare, dhe unë zjolla për ta marrë të gashme në salcën të rritë. Borzilokut, keni salcën borzilokut të kompanive të ndryshme në shdo supermarket. Ose mund t'a bëni shumë kolaj vetë. Me në djatë rije, italian, dhe djatë parmigiano, së është italian, stika pishe, vajë lëri, borzilokut dhe grinë me një mikser të malë, me një mikser shtëpije me vajë lëri. Dhe në pasi për ta përfondoni mirë, ta përfondoni mirë, duke e grirë mirë, jedhe një pak sot buke që të mbajnë gjyra, pasi është një sajtë artizanale dhe ajo sajtë artizanale ju mund zijet. Ate, shumë nga, si është të zbardhë një mishi i gjicit, shumë nga se zda është të fuar me avën e sa. Ate, në të dhe, në ndonësim se ishka pakon, në që përëm, rrugullëm zjarët. Ullin temperaturën e zjarët. Dhe kapaku e stofon, pasi ato pjeset që unë përthyeva, aty është gjdo, aty është, dhe më thënë, sekreti i gjdo role që unë të boni. I gjdo, në që e involtimi, ose role, më shë. Dhe aty është sekreti pasi, kër i pajlozin buzët nuk delin mbushje, djathë i kër shkryjet, mbushjet e ndryshme që kene dëshirë për të bërë, nuk i dalin. Dhe kapaku është e që e stofon dhe e bën që shdo imit, imiqit të shlirohet dhe të bëjt fantastik. Recet tepër e kolajt për të bërë nga e zonën e vetëri. Si është 20 minuta kohë gatimi dhe 25 minuta kohë gatimi, rrallë e punës, procesit teknologi që unë djekë, ju e keni tepër të kolajt. Pandaj, qëndronin shëshërin të tonë. Shikonë të? Që në gjyre qëkolla që e ka marrë. Ate e gjithë, shikonë me kujdes. Shikonë, gjithën është pjesa këtu. Ate e qa bërë, shtoni venë. Dhe direkt i vëmë kapaku. Direkt i vëmë kapaku për të stufuar me avën e sa. I vëmë kapaku.
dhe sa po vera tavullet do t'i edhe në uj për t'i eqër athosin e verës. Shuka, një recet që shumë mirë mund t'a bëni në kushtet e shtëpisë e thjesht, edhe stafi jonë që është në pjesën tjetër të studios, për e ndjek të recet me kuriozitet pasi është tepër e thjesht dhe shumë mirë mund t'a bëni. Si që thash që rolet janë të pa fundme, vetëm sekreti është tek mbështjedhja e buzëve dhe të stofimi, pamja dashurish. Kjo pra është profesionalizm për ta bësh me profesionalizm dhe t'ja sjellësh në kushtet e shtëpisë. Së është e thjesht unë kam nga eksperienca punës, pasi ju drejtuaj OBB, dhe më tha mund nga hapë dhe të, po ta pishin në fjedhim e bënë rolet dhe po ta pishin tek buzët, nuk ju hapët në djeqen dhe kruqet e dhomën që ju do t'a shikonë. Shumë. I edhe në pak ujë. Edhe bëjmë me zjarë më të fortë. E zjemi. Dhe do të alëm të bardhë. Dhe ndërkohë, qa bëjmë, presim. Në efekt teknik. Në zë. E lëmë në zjartën e dërshëm. Zim i vërtinim me kudes në zjarën tjetër. Atër, ullim së rizhle këtë zjarë. Dhe në të zjarën tjetër. Njabë, gatuaj mikosisht me dy tigan të dashur miqë. Atër, me kudes, pëshim tiganë. Nëzëjmë të gamë, ndërko mishin e kemi të marinuar. Mishin e kemi të marinuar, shkobre, filetën e gjicit. Super filetën dashur miq. Është e mrekullueshme. Vetëm nuk mund konsumohet si filetë vizi që mund të konsumohet të gjallë. Mund të bëjmë të, për nuk është se ka një shie kushe di shfarë gjallë, kushe filetë vizit mund të bëjmë e perimit të ndryshme të gjallë, në kam bërë edhe këtu, që ju e kini parë. Ndërkohë, gatuajmë, një kësit, nëzëjmë të gamin, vëmë dhe gati pjatën për servirje. Marim tapetit. Marim pjatën që unë kam vërtet dëshirë, dhe shumë i që. Pjata ime preferuar, gjithmonë, me makaronët të ndryshme, me gjirat të ndryshme. Shkone për, jemi duke e zirë. Filet, unë shkone me zjarë të nga dalëshme. Atërë, shkone për, djathi si ka fillo të dalje, janë pjesët e buzët e trasha. E zirë më kërdesë. I vën ka pakun për të stofuar. Ndërko, t'i gani është të nëzirë. Dhe që bërë, shtemë pak vaj në t'i gani. Shumë të filetës dhe është në t'i gani. E kalem mirë. Dhe, e bërë. Në pikëm një nga të dhe anët. Dhe këshu recetës tonë a vash a vash të dashur miq, do t'i vitë fundit. Dhe në pikëm një 20 dhe 25 minuta kohë gatimit do kjo recetë.
Ne qa bëjmë tashme? Shfrezojmë zecin që tigani ka marrë me amë. Atërë, shikonu ka. Marrë. Kapakun, e pëshim. Kapakun, të nësërin të uaj. Dhe po këtë kapak, nga vendosë filetës. Ndërko, sa filetët bëtë nga një anë, ne eqim kruacet e dhëmve. Eqim kruacet e dhëmve, shohë filetën, edhe pak. Edhe pak dhe shumë iqë. Shikonë pra, si u hoqë. Në rrasë e kruacet e dhëmve iqen me njëherë, kjo të thotë që është të bërë. Ate. Shumë bërë dhe filetu. Qërë, ullin zjarë. Që dhëmë dhe ti që pizani ta marë. Me dosim brezaullin. Me zaullin për. Marim djafin e mëltar. Atër e qabëm e fikim fare zjarën dhe e vëm kapakun për të stofuar me avnën e dhe. Ndërko, mishin e kemi gati duke e zirë. Pas i ka marruar procesin e ti, e marim i voltinin, e vendosim tu, shko për lëmë, ka dalë pak djathin nga stofimi duke zbatuar procesin teknologi. Dhe atërë me kudes, qabë. Marim. E bëmë si pas dhe shirës to. Vendosim i voltinin e parë këtu. I voltinit, shko pra. Ndosim tu, i voltinit. Salcën e kap. Shqiojmë i voltinit dhe salcën e burzilokut. Ndërko. Në gudes. Marim filetën e gjithit. Edhe ndosim e të këtu. Edhe pjesën tjetër këtu. Si që thash, është për dy persona. Mund ishte në pak burzilok. Piper të zi. Pak vaj e lirë. Dhe pjatën është të gati. Ja për të dashur miq, kjo ishte fileto e gicit e përpunuar në dy mënyra. Në mënyrën e parë, unë qërova miq, pasi e qërova miqi, mora dy copa të vogla, i raha pak dhe i lash me kripi përtezi. Dy copa të pak më të mdhaje, i rafa, i marinova kripi përtezi, i mbusha me brezole dhe me djath, i skuqe në tigam, të pjesë e buzve duke i kapo me stika dem, dhe mas i ktheva nga anën në dytë, joda verë në bardhë, një stofoha me kapak, joda ujnë dhe i lash për të zirë. Ndërkohë, si që shikonin salcën e kishim gati të burzilokut dhe e servirën tu. Këto ishin receta që, kjo ishte receta, ose recetat, dy recetat që më përgatit dhe sot për ju. Takimi jo një razë dhe jetë në esë dhe jetë në esë, më në takoshin e tjetë recetë, më në pashën, falderit.